Ai hala me to? Ju. Sa ju zgati bashk? Dy jav. Dy jav. A me neshe për serezisht? Ju me shfar serezisht. Aja dhe ken katon, onë në qtet. E pse po shambull së sheshe me bu një shpin katon për gru? Ju, be atë i rapull aftë myt. Edhe u prej shkejt. U prej shkejt. A pet ma mirë më ka doli. Qa doli se të në fejezaj? Vish më së puni që me ngut femna. Valo e kit ka pak. Kit ka pak. Pa naj kofe, me ngut së naj femnën. Qysh me ngut së femnat kalzem? Allo e që shia je mirë, si ngullë cikështë të fleqë të me. Shëtë da me a me a bu me sy kësisaneve, hiqa? Ja, ju. Apo të këthejmë përgjigje? Ju më shfarti. Hiqa? Ju më shfarti. Po më në është këta? Më në në atë njërën të me, po... A kënë zonë shumë në në i fajmë në rrugë të i full që shia e mirë, apo snopin? Njëherë, këtë. Njëherë, kënë zonë një? Një. A je halon me to? Ju. Sa ju zgati bashk? Dy jav. Dy jav. A me neshe për serezisht? Ju më shfarë serezisht. A, ko ke playboy, apu? Jo, ju. Qi ka të ferizoj që ko ka playboy, nëse u lip slopin mos jepni. Vish ka dy ove pas ka kë. Sa të ka zxot lidhe ma e gjot? Ma e gjot... 5-6 muj. 5-6 muj. Ma gaz të shkoj, ke? Jo, s'na ka dy, ishtë më shumë. Pse u dot? U dom se aja dhe ken katon, onë në qytet, që mi bo? E ti aja jeton katon në qytet, ti du më thoni qytetor, jeton qytet. Po. E pse po shamu së sheshe me bu një shpin katon për gru? Jo, be atë i rapull aftë myt. Që ka gojle? Jo, besë në dërej. Pa pula, s'ka vu. Po s'ka vu, në vu si ha, është të kështo. Si ha në vu? Ja, jo. E po shamull, lio pa Tomlin. Tomlin është ndryshe, Tomlin. Pa kon ka tuni, qytetarë që në rënojnë. A, oj. Ju më rritën në qytetës, që rrit më sua nina. Më tonë që me eshe kur që ishë për shamull, ja tje, jo për jipi venira, lio pës, jo i rashtalës, jo anë jo këni. Po dhe po. Masa nina, që ishë vendës më do? I thënë ka tunë shkoj edhe kryo? Nuk shkoj e dy shysh tani qështu. Janë i sënë këtë full ka pak e mo dikur e... Të ramon të fullin, no? Pa, edhe u prej shkej. U prej shkej. A petë ma mirë më ka doli qështu. Që ma mirë? Ma mirë, bese. Ajo, së dhe ke morë në qytetë me tua? Ja, dhe ke ma mirë ka venë ma shumë me sene... Rritë që të shka dish me dollë njëna, shumë i bo. Me zërë se ne marë me orët njëna. A ki vujtë për ta, këllëm? Qysh? A ki vujtë për ta? Jo, bese a petë ma mirë, pëshem... Po një njëri për kërë e dëmë bëndë gjithë shka për do? E dëmë, po së di, nështë atë sëmë ka dishë ashtë, mu pas dishë kishë ordë. Banë isë, po shëpë dëmë e shumë. Me nërë të banë isë ti? Vetë. Vetë. Me prindë apo vetë? Po vetë, prindë në Kanadi kam prindë. Kanadi ki prindë? Po. Të me thonë ajo të eku në vetë banë isë, nuk dhe kemë të orë në qytetë iqë me bro? A me nërë që kjo ku njëna pjarësujeve që ajo e ka di që të nuk shënë katonë edhe ka lovish më do pite e? Ka mundësi. Që sa i nindo? Në ndo që dy vjetë i ka olloj. Që dy vjetë? A e shesh pesh? Ja, së kom po mua. Hitë zë ki po mua? Ja, jo. Ma mirë, mas me po se tani qatër janë i si vuj për ta. Vuj. Tregom, kur një zë ki po mua pi që një ndo? Po, ta është i spedit, ju vina është se kom po kështu me hera, ma... Ma apet ma mirë që se kom po. Tregom, nëse i kështë po, a menën që të kishë ku zemra të themna? Olloj, ka mundësi. A të kujtuhet? Ka njerë, që shë jo. A jenë mjafshi profilin Instagram? Drejt kallëzëm. Po qysh jo, qysh jo, ka një edhe me këqy qësh është gjendje, qësh është gjendje, a ka gjithë ma mira, ma kështë. Nësë ajo është që ti intervjis, a kështë në posë që jefë mi thonë? Së di ti roj, ma të mirat më bud, i sholla je mirë, i e knaqët, e në është ashtë i mis dhe jëtë. A e kështë këty prapë? Së di. Po a ju? Së di. Ke bjetë që po, e kështë këty. Sa a du të më martu i ri? Ma miro i ri se i kështë pjitë senër të qijarë. Fimi a ki? Ja, jo, ala. Të do shtë në mëjnë të majke që keni përjetu bashkë? Kërë konë shtazo ka pas sa bërtu. Te që të mjeki se ka pas bëjnë, të më dojë atëna ka pas sa bërtu. Në kratë me, thash më, te që të spas ka kërgjua më jetë. A ki femër? I martu. I martu. Që sa i martu? Që tri vjetë. Që tri vjetë. Kalëzëm sa i lumë të që i martu? Kallët qia, kallët mira. Kallëzëm pësat që në të këshijat e një lidhë dhe martese. Po, kallët gjelozi i ka. A ki nusën gjelozi iq? Nusën pak, vetë ma shumë. Vetë i ma shumë, ma? Qka gjelozën ma shumë të regon? Po, me hi dikona me shku mëna i kafe qështë. Vete mu kroko, kalla blok. Shemull, ailen me shku në klab. Veta? Po. Ja, ju vetë, ju bashku. Shemull, me shku në deti me shku që? Po, i na kam, shpeshe. A jo me shku që vish me shku, pa ty? Ja, ja, unë e me talë se me shku që je. Vëllo zbën laf heq. Ja, ja. Sko shonës. Trega ma e një polonë nërve shkoku që ki gjelozu pëse po shkon atje pëse po shkon këtu. Po, kanë do. Kanë do, da. Shumë allë, a lënë mu vesh kurt? Ja, i. Pse?
qashu me qelaz? Po, jo që jam qashu me pas. Ska kuptim tash më veç, më qelaz. Ashtë të martu më tash s'ka kuptim. Normal. Trega ma i tutër. Jo, as një tre. Që e pat kjerë ftyra. Valohi, jo. Jo, se jena njësaj, kështë tjena... Jena të leshëm me jonit. A jena të leshëm? Po. Pshem më laj kalzëm, po shu që tua. Që s'ka më shu. Kësit martu, s'ki më shu. S'ki më shu që, a? Ja. A ti ka hek shu që t'krejt? S'kom pos, është të kështë. S'ki pos? Jo. Hit s'ki posa? Se me pun. Në shkëllu. Se kom kry shkëllu më direkte në pun. Se kom, sa je i lumë tërë? Që je martu? Jam i lumë tërë. Sa vedi je? Se ndryshën jetë atë komplet. Ta ndryshën jetë nërma. Sa vedi je? Ek është 22. Sa kom bo, par dje. Që sa je martu, dhe? 3 vjet. Në më gjatë i ki pos kër je martu, o? Po. Kalzëm fandjesi është më martu i ri. Ose a du të më martu i ri? Ma mirë i ri se ikë është pita senër të këqia. Ullës të këqia. Fimi aki? Ja, jo, ala. Shpër do zotit folë sa ma shpejt. Tregom, atë ngotë që në shokër të abeshë që në më të vjetë të martu ke shpejri. Më ka në ngëllëcion, se të ishë jasë për të le medalje. Atë leke medalje me shokë masi që martu, e se në më të vjetë moshën ma të mirën. Ja, ja, ju që më ka nëllë, po dhe kje ja veç me ta po nënë, ja. Pse me ta të kome mu ma shumë në step. A e thejsh e shokve së më podalë se së më le gruja. Së më podalë se së më le gruja. A të bërte që pesh? Ja. Jo, ti asojna? Ja, jo, se jena... A të më thënë e shëtë... Jena kështë... Aja më punë, nërë më punë. Tregom, si do shtë momenti maj mirë që i keni përre tu bashkë? Momenti maj mirë... Ka o pletë për shpëdi që... E momenti maj kjaqë? Po ka o kërre kena pari dhe tu... Ka o momenti këshia se... Si do shtë momenti maj kjaqë që i keni përre tu bashkë? Tregom. Po... Po di shumë të tonë se ka u burë edhe asec. A një që thu për mu që e kur ma i kishi? Për mu, kërë kon ma i kishi. Kërë e kon pas, kërë kon shtë atë zoka pas a bërtu, ka moment e jam ma i kishi. Ma i fështiri që e kon për të vetë? Se e kon pas në kratë, temin. E kon pas në kratë, veç kërë e kon pas. A, du më thonë, grune ki pas në kratë? Për vëdhe, kërë e te që u të mjeki se ka pas vëjnë, të mëllë e atëna. Spar paks. Për, ka vë sa bërtu. Në kratë me. Në kratu? Për. Kalëzëm qëshonjeve në ato momente dhe? Pshhh, ta është mos. Te që të spas ka kur gjëmë e jita. Me. Sa o keqë. Shumë keqë, shumë gjithë. Shumë moment i fështirë? Shumë. Po, qa me epizodit mirësorë? Për, mëre. Qështë dhe ka shkruaj, kom lupu? Për, mëre. Kuro e kom pos, kuro kon shtë atëzo ka pas sa bërtu. Kom moment i jam ma i keqë. Ma i fështirë që kom moment i vetë? Se e kom posë në kratë, temin. E kom posë në kratë, veç kërë e kom posë. A, du më thonë, grune ki posë në kratë? Për vëdhe, kërë e te që u të mjeki se ka posë vëjnë, të mëllë e atë në... Spar paks. Dhe mësaj? Për, ka vë sa bërtë. Në kratë me. Në kratë u? Për. Kalëzëm qëshonjeve në ato më mejtë dhe? Pshhh, ta është mos. Te që të spas ka kur gjëmë e jita. Se o keqë. Shumë kërë, shumë gjithë. Shumë moment i fështirë? Shumë. Po, qa me epizodit mirësorë? Po, mëre. Qështë dhe ka shkruaj, kom lupu? Po, mëre.